Bumi e turistik që qyteti Gjirokastrës përjetoi këtë sezon solli dhe një shtim të ardhurash në buxhetin e bashkisë së këtij qyteti. Asim Peta, drejtori i tatimeve në bashki, na bën me dije se të ardhurat tatimore të arkëtuara deri më tani, krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar, janë rritur. Duke u referuar zonës muzeale të këtij qyteti, këto të ardhura janë realizuar 300%. Faktorët që kanë ndikuar në rritjen e tyre, sipas zotit Peta, janë taksat e mbledhura nga bashkia kryesisht në bizneset në këtë zonë, si dhe shitja e biletave në muzet e qytetit. Për vitin 2023 kemi një rritje të ardhurave dhe kanë ndikuar disa faktorët, sidomos në pjesën muzeale. Kemi rritje të ardhurave në shitjen e biletarisë në muzeumet e Gjirokastrës, që është muzeumi luftës së ftohtë, etnografiku, muzeumi KDR. Dhe kjo ka rritur, ka sjellë një rritje 300% të ardhurave përsa i përket në bashkin Gjirokastrë. Njëti që ka ndodhur në pjesën e hotelerisë, në pjesën muzeale, nga muzeumet për vitin 2023 ishin planifikuar 3 milion lek të reja. Ndërsa e ardhur që është realizuar deri tani si 10 milion është 11.5 milion lek të reja. Kërkesa për zënien e hapësirave publike si dhe hapja e bizneseve të reja ka qenë një tjetër faktor që ka ndikuar në rritjen e të ardhurave. Për këtë periudhë të vitit në zonën muzeale të qytetit janë hapur gjithashtu 57 biznese të reja, kryesisht në sektorin e shërbimit. Kemi edhe një rritje edhe tek zënia e hapësirave publike, sepse në pjesën muzeale kemi një kërkesë për sa i përket dhe hapjes së bizneseve të reja, ku deri tani kemi një rritje prej 57 biznese, të cilët janë hapur në zonën muzeale. Trendi në rritje i turistëve gjatë viteve të fundit në qytetin e Gjirokastrës bën që parashikimet edhe për vitin 2024 sipas zotit Peta të jenë pozitive.